Që prej një korikut, një qese plastike mund ta marrësh vetëm kundrejt pagesës. Çmimi është simbolik, 5 deri në 10 lekë, por ky çmim së bashku me ndërgjegjësimin për mbrojtjen e mjedisit i ka rikthyer qytetarët korçar në përdorimin e trastave apo çantave, pasi siç shprehen edhe vetë, çmimi i tyre është një kostoshtesë për ta. Qytetarët thonë se prej fillimit të muajit korik i marrin më pak qeset plastike, madje ka nga ata që shkojnë në treg me qese me vete. Pas një vëzhgimi të kryer në disa pika të qytetit, vëmëres se vetëm furat e bukës i përmbahen këtij ligji. Edhe supermarketet ku qesen duhet ta blesh, ndërsa tregtarët në përdyqanet e shitjes me pakic apo në tregun e fruta perimeve vijojnë të ndjekin traditën e vjetër. Tash e kemi djuar, tash do të vëmë në përdorim, që do të nuk i marrim me. Keni filluar të përdorim më pak ndoshta? Po. Sa vjen më pak i kemi. Këtë më dhanë, këtë mora. Me që mbyr janë këto? Po tani që do jenë me pagesë, do t'i përdorni më pak ndoshta? Jo, do t'i përdorni me. Di lekë që si jam. Jam të domosdoshme, çfarë të bëj? Qeset nëpër supermarkete i paguani me lekë? Po. 10 lekë qes. Besoj se jam blenë që është bërë kjo reformë për këtë gjë. I blem me lekë, po në ka ndodhë shumë. Që kemi marrë nga shpia, nuk e kemi ditur, Në kanë blerë me lekë, nga 50 lekë ose nga 100 lekë. Në një korik të këtij viti, qeveria shqiptare përmes një vendimi ndaloi prodhimin dhe tregtimin e qeseve plastike në 35 mikron. Qeset e reja janë në harmoni me natyrën dhe mund të riciklohen brenda 36 muajve.